A shtullur mosha Suela nga çfarë vënëre? Është shumë dhe kemi një rritje të përdorimit të femrat, fatkeqësisht. Kemi rritje të përdorimit të femrat jo vetëm të alkoolit, që prap duhet ta them këtë gjë, por edhe të drogave të tjera, të cigares elektronike, të marijuanës, të drogave të tjera. Tek moshat e reja nuk është të gjejmë përdorimin e drogave të rënda, siç mund të jetë heroina ose kokaina. Gjejmë shumë përdorimin e marijuanës, të MDMA-s, ose ekstazis, këto, do më se janë pak, janë pak më të... Ndodhë që e kanë njësur për shkak të familjes e tyre, për shkak se familja pra roli që ata shihnin një baba që pinte cigare, që konsumon të alkohol. Tani, ka disa arsye. Apo ishte kjo arsye vetëm për qenë trendi, për qenë pjesa ati grupit ka disa arsye, më të kërkuar më popullarëve të shkollës. Ka disa arsye. Tani arsye parë që unë gjej në pjesë më të madhe është një lëndje mesdore nga familja tek fëmia, që do të thotë, ka familje shumë të pasura, të cilët japin vetëm lek fëmijës dhe kaq. Dhe këta janë niveli par i kapjes nga ata që merren me shitjen e drogës. Të pasurit, nëse mund ta themi kështu? Po, të pasurit. Ata që kanë lek. Këta janë që targetohen nga personat që merren, se është biznese. Ai nuk do të targetojë një person i cili s'ka lek, do të targetojë një person, një fëmijë që vjen nga familje pasur. Dhe këta janë të parët. Atëherë një prind i cili e vetëm lek fëmijës, dhe nuk i kushton kohë për të disë se ku e kalon këtë kohë ky fëmijë. Këta janë të parë që kapen. I pisa e madhe e gati 50-60% rasteve që janë përdorues të kokainës në moshë të re, janë fillim vinë nga këto familje. Të gjithet janë familje cilët janë të bullizuar ose, unë dhe them, kanë dhunë psikologjike, dhunë fizike në familje. Pra ka një baba të dhunshëm, ka një nënë që e lëmbazdore, ka një familje që nuk funksionon. Pas ta e vinë rastet e tjera që duan të jenë pjesë një grupi, ose lidhen me një partner ose partner në moshën të re, që mund tjetë miman, si dhe rasti asaj gosës që ne dëgjuam 12 vjeçare. 12 vjeçare është e përdhunuar me një rreth, një fëmi i vogël që futet një rreth me një person më të madh. Ky do ta çojë patjetër drejt një rrugë që nuk është për moshën që ajo ka. Këto janë pak a shumë nivelet ose mënyrat e fillimit të drogës tek adoleshentët.